Institucionet shtetërore pa komentuar shumë janë duke ndjekur deklaratat lidhur me kontestin maqedono-grek që erdhën fill pas qëndrimit të zëvendës kryeministrit për çështje europiane Fatmir Besimi në Athinë, vizitën e liderit të BDI-s Ali Ahmeti dhe delegacionit të kësaj partie në Washington, por edhe nga komiseri për zgjerim Stefan Fyle, i cili tha se topi është në dorën tonë. Ermira Mehmeti Devaja nga BDI këtë porosi interpreton jo si presion, por si inkurajim dhe ambient për zgjidhjen e kontestit. Ajo që pritet tani për tani sipas saj është që të dëshmohet përparim para samitit të qershorit në Bashkimin Evropian. Ajo nuk do të thotë zgjidhje definitive apo mbyllje një kontesti që zgjat më shumë se 15 vjet. Dikush që pret se mund të zgjidhet brenda 15 ditësh do ishte optimizëm i tepërt dhe ambicios që të pritet diçka, theksoi Mehmeti Devaja. Mediat veç më dolën me të dhëna se ndërmjet si Metju Nimic pritet që në fillim të muaj qershor të kërkojë përgjigje nga Maqedonia dhe Greqia për propozimet që i vendosin në takimin e fundit me ambasadorin Zoran Julevski dhe Adamantos Vasilakis. Fyles së fundmi shpreson se propozimi Nimici do të jep rezultat.